Udhëheqës të institucioneve lokale dhe të bashkësisë islame në Ferizaj, si dhe përfaqësues politik, kanë vizituar kishën katolike Engjëlli I Rojës me rastin e festës së Pashkëve. Nën kryetari komunës së Ferizajt, Naim Ferati, në emër të ekzekutivit komunal dhe të kryetarit të komunës së Ferizajt, Agim Aliu, ka uruar besimtarët duke dëshiruar shëndet, harmoni familjare dhe prosperitet në të gjitha drejtimet për këtë komunitet fetar dhe gjithë shoqërinë. Në përgjithësi. Sot jemi këtu që edhe në emër të kryetarit të komunës zotit Agim Aliu dhe në emër të kolegëve të tjerë që jemi bashkë, t'i urojmë gjithë vëllezërve dhe motrave të besimit kristian festën e Pashkëve, duke uruar që na prinë mbara, që populli jonë shqiptar të ketë suksese dhe të vazhdojnë ashtu I bashkuar si çdo herë pa dallim feje. Besimtarët me rastin e Pashkëve I kanë uruar edhe udhëhecit e bashkësisë islame në Ferizaj. Ne jemi këto arsyes se tregon respektin që kemi mes vete dhe kështu na mëson edhe feja islame që ndarojmë dhe respektojmë tjetrin dhe duke ndaruar dhe respektuar tjetrin, ndarojmë dhe respektojmë vetveten tonë. Aq më tepër kur neve jemi vëllezër për nga gjuha, gjaku, tradita dhe kultura dhe kjo dëshmon edhe sot që jemi prezent të përturuar Pashkët, vëllezërve tanë të krishterë, si që është edhe I madhi Mulledris Gjilani citoj, Shqiptarët kanë tri fej, por kanë një kom dhe një edhe I cili I bashkon. A edhe një herë. Famullitari kishës Engjëlli I Rojës, Don Viktor Sopi, tha se dashuria, forcimi, besimit, paqja, toleranca dhe solidariteti ndër njerëzor janë vlerat tona shoqërore të cilat ndër gjenerata janë kultivuar dhe ruajtur edhe në korat kur cenoi ekzistenca jonë komtare.